E vërteta se qeveria amerikane ka ndaluar hyrjen Shtetet e Bashkuara të ish kryeministit Berisha dhe familjes së tij të afër, ku bën pjesë edhe djali i tij, sepse ata janë cilësuar nga sekretari i shtetit si persona të korruptuar. Kjo është një akuzë shumë serioze dhe ne vetëm mund të nënkuptojmë se çfarë do të thotë kjo, pasi ata kurrë nuk na kanë thënë pse e vërtet. Por nuk duhet t'jesh matematikan apo gjeni për të menduar se kjo lidhet me atë çfarë ndodhi në Gërdec. Unë e di nga takimet me zyrtarë të ndryshëm shumë të lartë të ambasadës amerikane në Shqipëri në atë kohë, se ata ishin djenita asaj që po ndodhte me demontimin e municioneve. Po ashtu njerëzit e Kombeve të Bashkuara ishin djenita asaj çfarë po ndodhte. Pra nuk ishte sekret. Fakti që u ndryth për kaq gjatë është vërtet një tragjedi për familjet që kanë vuajtur. Jam i lumtur të shoh që familja e një prej viktimave ka qenë shkaku i këtij hetimi nga spaku. A mendoni që ka lidhje shpallja e Berishës në ngrata me Gërdecin? I do. Po. Unë mendoj se njerëzit në ambasadë kishin djeni se po ndodhte një korrupsion groteks me municionet. Jo vetëm me AEU, por në përgjithësi. Nuk mund të themi për kalkulimet politike, por mos t'i them popullit shqiptar drejtsinë e zbulimit se çfarë ndodhi vërtet dhe në vend të kësaj duke zgjedhur idenë interesit amerikan, që la vdekjen e atij djali 7 vjeçar në prapaskem. Nuk e kuptoj dhe nuk pretendoj të mendoj se është e moralshme apo e detyruar. Mendimi im është që Shqipëria, si një vend i ri, po zhvillon realisht sistemet e saj politike, shtypin e të tjera institucione në dy dekadat e fundit, dhe përpjekjet e reja duhen ushqyer e kujdesur dhe nuk duhen trajtuar si një tjetër gurshau në tavolinën e lojës. Më duket sikur populli shqiptar nuk i është bërë shërbimi siç duhet, vetëm duke ndaluar Berishën të shkojë në SBA, por nga ana tjetër duke mos e përballur realisht me problemin. Dua të theksoj se ky është opinioni im. Sepse kjo është një çështje e cila u gjykua në Amerikë. Keq apo mirë, ata njerëz që u përfshin morën gjykimin. Në Shqipëri asgjë. Në Shqipëri nuk ndodhi asgjë. Kjo është turpin. Yeah, I agree and even the people that were held to account as you say, it was po, jam dakord me ty. Madje edhe njerëzit që u dënua në Shqipëri, u dënua për gjëra qesharake. Nuk u dënuan për thelbin e vërtet të asaj që po ndodhte. Nuk ka një gjë të tillë si sistemi i përsosur i drejtësisë, me aq sa di unë gjatë jetës sime duke punuar për histori të ndryshme. Por në këtë rast, ajo që ndodhi ishte se të gjithë këta të ashquajtur të rritur, politika zyrtar, ushtria, Pentagoni, Departamenti i Drejtësisë, Departamenti i Shtetit të Shteteve të Bashkuara, duke përfshirë strukturat politike shqiptare, të gjithë dolën paqë me pothuajse asgjë, asnjë akuzë. E dini kur dritat u ndezën dhe të gjithë mint u larguan aty. Aty qëndruan 3 fëmijë dhe kështu ata u ndëshkuan. Di me siguri që libri im dhe historia rreth kësaj çështje ndryshoi mënyrën se si Pentagoni nisi të operojë për sa i përket blerjes së armëve dhe pasjen e sistemeve më të mira. Por nuk jam i sigurt që Shqipëria kishte nxjerr vërtet mësimet e duhura nga kjo. Nuk jam i sigurt te sistemi ligjor. Prandaj kam shumë shpresë që spaku dhe kjo nën e mrekullueshme mund të hedhin dritë. Unë do të vazhdoj të kem interes për këtë çështje dhe me të vërtet do të doja të shkruaja për ta, nëse gjen zgjidhje.